Përshëndetje shikues të nderuar në sezonin e ri të debatit politik argument. Në këtë emision do të bëjmë fjalë për fatin e prokurorisë speciale publike, konkretisht për ndërprerjen e funksionimit të këtij institucioni të lartë gjyqësor. Pse u ndërpre funksionimi i PSP-s? A ka mundur që PSP gjatë funksionimit 4 vjeçar të jetë më i suksesshëm? Çka i nevojitet Maqedonisë në reformat e drejtësisë, cilët do të jenë prioritetet në reformat e gjyqësorit? Ekspertët dhe profesorët universitar flasin edhe për harmonizimin e qëndrimeve të grupeve të partive politike nga pozita dhe opozita për tekstin e ri të ligjit për prokurori publike. Në vazhdim do të ndëgjojmë vlerësimet e profesorëve universitar Mersim Maksuti dhe Bashkim Selmani dhe të ekspertit për çështje juridike Nasir Zyberi. Zoti Nasir, Këshilli i prokurorëve publik ka konstatuar ndërprerjen e mandateve të prokurorëve të prokurorisë speciale. Të gjithë janë kthyer në vendet prej ku nga ana e prokurorisë speciale. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se praktikisht pushon së funksionuari prokuroria speciale si pasoj e shkarkimit të prokurorës speciale, sepse të gjithë prokurorët që kanë punuar në timin e prokurorës speciale kanë mandat aqësa ka prokuroria speciale, respektivisht neni 9.4 thotë se mandati i prokurorëve nuk mund të tejkalon mandatin e prokurorit speciale, që do në thotë me automatizëm Këshilli Prokurorial është dashur që ta konstaton se u ndërpritet mandati prokurorëve në prokurorinë speciale dhe konform ligjit për prokurorinë speciale ata duhet të kthehen në prokurori, por ligji për prokurorinë speciale nuk thot se do të kthehen në vendet e mëhershme, por vetëm thot se do të kthehen në prokurorinë speciale me të ardhuna dhe status të ngjashëm atë që kanë pas derisa kanë punuar në prokurorinë speciale. Zoti Nasir, ti njohës i mirë i çështjeve të jurisprudencës dhe drejtësisë në Maqedoni. A ka ndodhur kjo ndonjëherë në histori të ketë kështu një përfundim të një fati të një prokurorie speciale e cila pikërisht u themelua për ta shënjosur korrupsionin? Mendoj se historia në të kaluar në Maqedoni, në region, po do të kisha thënë ndoshta edhe në Evropë, nuk një rast që të formohet një institucion special për ndjekjen e kriminalitetit dhe ai institucion i formuar për luftimin e korrupsionit dhe kriminalitetit të shëndrohet në organ i cili ka korruptuar, i cili ka zhvatur, ka bërë raket dhe të gjitha veprime tjera kriminale për të cilat sot krye prokuroria është në paraburgim dhe e pret fatin e gjykatës. Kjo është një dëshpërim shumë i madh për gjithë qytetarët e Maqedonisë, të cilët i patun varur gjitha shpresat se prokuroria speciale do të jetë institucioni i cili më në fund do të ballafaqohet dhe do të del me sukses në kryerjen e detyrës për luftimin e kriminalitetit në qarqet politike. Fatkeqësisht Katica Janeva ra pre e lakmisë së saj dhe e dogji një shans historik që Maqedonia vërtet të del faqebart në luftën për kundër kriminalitetit. Sa kjo njollë e prokurorisë speciale do të pengon apo do të reflektohet në proceset që po paralajmërohen në drejtësi? Do të reflektohet jashtëzakonisht negativisht. Spari ka humbë besimit e qytetarët, të cilët edhe ashtu ndaj prokurorisë publike nuk kanë pas besim. Nuk kanë pas besim ndaj gjykatave, të vetmin besim dhe mbështetje i dhanë prokurorisë speciale, dhe kjo i dëshpëron mënyrën ndoshta më të rëndë shpresat e këtilla. Do të ketë refleks jashtëzakonisht negativ në procesin e harmonizimit të qëndrimeve për aprovimin e ligjit për prokurorin publike, i cili ligj në bazë të kushtetutës sillet me 2/3 e votave, që nënkupton harmonizim mes qëndrimeve pozit-opozit,
dhe në këtë mënyrë do të vështirëson këtë proces dhe do të ngadalëson si që ka ngadalësuar dërim tani aprovimin e këti ligji, i cili ligj po shëndrohet dal nga dal ma dje në kusht për marje në datës për fillim të negociatave, sepse një nga kushtet kryesore të Komisionit Evropian dhe të Këshillit Evropian ka qenë që Macedonia të del nga shteti i kapur dhe të filloj të sundoj ligji dhe drejtësia në vend. Kjo ngjarje me prokurorin speciale padyshim që lën pasojë negative dhe ka refleks negativ në të gjitha dimensionet e stabilizimit të sistemit juridik dhe të jurisprudencës, por edhe të inkuadrimit euroatlantik të vendit. Zoti Nasser, tani më mund të dhe lirisht të flasim se PSP-ja tani më i takon në historisë, që nga dite e sot me kalon në histori, duke marë fillet e punës së saj nga 2016-ta, gjatë këtyre 3 vjetë gjysë, PSP-ja ngriti 20 akuza, prej të cilave vetëm 3 akuza janë të mbyllura, ndërsa tjera që në rëshqyrtim, në rikëthim, marë në përgjësi, e dha provimin PSP-ja me lëndët e ngritura me akuza, pa ka mutu di shka ma te e për, dupan, apo kjo ishte dhe maksimumi që mund pritë është nga PSP-ja? Mendoj se ka mundur më tepër, pa dyshim, për kundër faktit që duhet jemi të ndershëm dhe koshient edhe ndaj PSP-s, se në fillimet e saj është balafaquar me problemet jashtëzakonisht të rënda, që nga emrimi i Katica Janevës, që nga ekipimi i saj, kur nuk ju lejua ekipi prej 14-15 prokurorëve, që nga zhagitja me financimin dhe zgjidhjet hapsinore, që nga mos transferimi i disa lëndëve nga prokuroria e përgjithshme në prokurorinë speciale, por në fund i gjithë ky proces pësoj debakël nga vetë krye prokurori special. Dhe për hir të së vërtetës duhet themi se në atë prokurori ka pas prokuror jashtëzakonisht të përgatitur, të aftë dhe të bindur se mund të zgjidhin problemet, por fatkesish rezultatet nuk janë në nivelin e pritshmërisë. Edhe nga jo që numëruat ju si rastet të cilat ata i procesuan, por edhe si rezultat i pagatishmërisë të gjykatave të cilat shpeshere e sabotuan punën e prokurorisë speciale me vendimet lojloshme që nga gjykata supreme e deri në gjykatat themelore, dhe sot rezultati është ky. Kemi vetëm një akt gjykim të përfunduar nga të gjitha rastet që i mori në kompetencë prokuroria speciale. Kjo pra është dëshpërim. Që do të thotë për drejtësinë në Maqedoni, lejimi apo këthimi i lëndëve nga PSP-ja në prokurorinë publike? Do të thotë kjo se fati tyre mund të zgjidhet dhe për mes shkime të reje? Në pamundësi që të gjindet pra gjuhë e përbashkët për aprovimin e ligjit për prokurorinë publike në të cilin duhet të zgjidhej edhe statusi i prokurorisë speciale, rruga e vetme për të mos dështuar deri në fund këtë proces nga përgjimet e pa autorizuara të cilët japin indicje se ekziston kriminaliteti organizuar dhe ka vepra të rënda penale, është bartja e këtyre lëndëve nga prokuroria speciale të prokuroria publike, të cilën shumë subjekte edhe politike, por edhe do të kisha thënë të profesionit e kanë kontestuar, por mendimi im është se kjo është e vetmja rrugë dhe që ka bazë ligjore, edhe në ligjin për prokurorinë speciale, edhe në ligjin për prokurorinë publike. Ligji për prokurorinë speciale në nenin 5.5 thot se të gjitha lëndët për të cilat prokuroria speciale nuk do të udhëheqë lëndë, por që janë ka indicje se ka kryesh të veprave penale, mund të barten te prokuroria publike. Neni 6.5 po ashtu thot se me lejen e prokurorës speciale mund të bëhet transferi i lëndëve nga prokuroria speciale te prokuroria publike. Ndërsa neni 30 i ligjit për prokurorin publike thot se prokurori mund të vendos kompetencë të marrë lëndë dhe raste për t'i procesuar më tutje penalisht para institucioneve përkatëse në gjykata. Që do të thot, ekziston baza juridike, ekziston vullneti
i prokurorit që ti merë, ekziston pëlqimi i prokurore speciale në para burgim që ato ti dorëzon, dhe në këte mënyrë të mbyllët ki proces, dhe finalja e gjithë kësaj është që prokurori i përgjithshëm publik të kujdeset për procesuimin e matutjeshëm të lëndëve për mes prokurorve që do të autorizon. Qofshin ato prokurorët nga prokuroria speciale që tashmë po kthehen në vendet e tyre të punës, që janë në rjedh, që automatikisht mund të kyçen në proces, qoftë përmes ndarjes së lëndëve në prokuror tjerë, kuptohet në kuadër të prokurorisë për ndjekjen e kriminalitetit të organizuar dhe korrupsionit. Kështë që përstë tani në kompetencat e krye prokurorit publik Jovestit, se kujtë do t'i shmirahen këto rand, dhe a kanë të drejtë që ndonjëra prej landve ta me fatë ndonjën nga prokurora që ka qenë edhe në prokurorin speciale publike? Këtu rrëth kësa qështje kompetencat janë të ndara, mes këshilit prokurorial dhe prokurorit publik. Se ku do të kthehen prokurorët e prokurorisë speciale, vendos këshilli prokurorial. Por lëndët e marrë nga prokuroria speciale, ku do t'ja ndanë, vendos prokurori publik, do në thotë Lubomir Jovevski. Që do në thotë se në duart e Jovevskit është se si do t'a bëj shpërndamje në lëndëve, respektivisht cilët prokuror do t'i autorizoj për t'i vazhduar më të tje lëndët. Kuptohet që ato njëherë do të stacionohen në prokurorin publike edhe atë pikrish në prokurorin për ndjekjen e kriminalitetit të organizuar dhe korupcionit. Dhe prej këtu pastaj do të duhet që të zhvillon procedurat. Unë do të kisha dasht që prokurori publik të shfrytëzon potencialin që ka ekzistuar në prokurorin speciale, edhe në rang të prokurorve, edhe të hetuzve, edhe të ekspertve dhe ekipit tjetër i specializuar i cili mund të jetë me ndim të çmueshme për mbylljen e këtyre lëndëve, procesuimin e tyre dhe marrjen e drejtësisë para gjykatave. Nëse fati tani më i PSP-s po dihet, mirë po ajo që në opinion të jetë ka zhuar kurishti është çka do të mbetet fati i bombave, do të mund ato përgjime të përdoren edhe në procesuimin e lëndëve të reja nga prokuroria publike? Në qoftë se me ligjin e ri për prokurorin publike, i cili është në procedurë, pra nuk vehet ndonjë ndalesë eksplicite, këto përgjime do të mund që t'i përdor prokurori publik, konform dispozitave që ekzistojnë. Edhe këtu ekziston ajo rezerva, ai refuzimi i VMRO DPMN-s që t'i jep mbështetje ndryshimeve në ligjin për prokurori, sepse ata dëshirojnë që përgjimet e pa autorizuara mos të përdoren më të tje si indicje në fillimin e hetimeve për rastet eventuale të veprave penale. Grupet punuese të partive në pushtet dhe të opozitës janë duke shqyrtuar në ligjin e ri për prokurori publike. Sot është deklaranta më e re e VMRO dhe PMN-s, ku thonë se nuk janë për një zgjidhje hibride të propozim ligjit për prokurori publike, por kërkojnë standarde, modele standarde që më ka ekzistuar. Çka kjo nën kupton dhe po ashtu ka një vërejtje për metodologjin e përgjeljes së prokurorëve që aty fjallën kryesore ta ketë edhe opozita, kuvendi dhe komisioni për emrime? Është e palejushme që politika të ketë ndikim në përcaktimin e prokurorëve që do të autorizohen për ndjekjen e lëndëve. Është e drejtë ekskluzive e prokurorit publik që të autorizoj prokuror të cilët do të përfaqësojnë atë në procedurat para gjykatës dhe në procetimore. Kjo është çështja e parë në të cilën VMRO DPMN-ja absolutisht nuk ka të drejtë. Çështja e dytë, kërkesa që të ketë një ligj standard dhe jo hibrid siç thon ato, nënkupton që të vehet në harres ligji për prokurorin speciale, me këte edhe përgjimet, do të thotë edhe veprat që dalin nga përgjimet. Kjo pra drejt për drejt do të thotë që të mbyllën të gjitha rastet të cilat kanë qenë aq me interes për publikun dhe të cilat kanë qenë
model se si nuk duhet të ushtrohet funksioni publik dhe të cilat është dashur që të përfundojnë me procese gjyqësore, sepse ka indicie për shkelje të rënda të ligjit dhe ushtrimit të detyrës zyrtare. Në qoftë se do të pranohej një qëndrim i tillë i VMRO DPMNE-s, do të kishim dy pasoja pra. Spari, që do të binë poshtë gjitha përgjimet, nuk do të jenë më material për zhvillim procedurave, dhe dyta, do të kishim një ndërhyrje të palejueshme të politikës në jurisprudencë, respektivisht në prokurori, sepse politika do të pyetë cili prokuror çfarë lëndësh do të thëjë. Kjo është e palejueshme dhe besoj që nuk do të lejohet dhe kjo do të pengohet madje edhe nga ndërkombëtarët, të cilët duan që funksionimi i shtetit të funksionojë mbi parimin e ndarjes në ligjvënës, ekzekutiv dhe gjyqësor dhe asesi që ligjvënësi të ndërhyjë në pushtete tjera. Nëse këtë në fund, tani pasi që doli në aferat më të reja me aferën zhvatja dhe kishtë edhe në opinion dole mendime se ndoshta Maqedonisi duhet edhe ndo një prokuror ndërkombëtar, ndo një prokuror nga jashtë. Ka Maqedonia potencial vetanak që të lufton korupcionin vetë apo me vërtet duhet të kërkohet edhe një ndihmë nga jashtë? Maqedonia ka potencial profesional. Fatkesisht, Maqedonia nuk ka potencial i cili do tjetë imun nga ndikimet politike. Këtu politika në rend parë ekzekutivi, por edhe ligjidhënësi, gjdoher janë imponuar ndaj gjyqësorit. Edhe në prokurori, edhe në gjykata. Dhe ne kemi një breng, një plak të rënd nga e kaluara në këtë drejtim dhe vështirë që Maqedonia mund të kurohet shpejt. Pre këtu dalin edhe këto ide që ndoshta Maqedonia të ketë një prokuror të jashtëm. Profesionalisht, juridikisht, nuk besoj që një prokuror i jashtëm mund të ballafaqohet më mirë se sa një prokuror i brendshëm. Por në qoftë se ai prokuror i jashtëm mund të jetë imun ndaj presioneve dhe ndikimeve politike me përkraje të prokurorëve të brendshëm, ajo do të ishte një zgjidhje. Por kuptohet që këtë çështje duhet ta vendosë politika. Këshilli i prokurorëve konstatoi përfundimin e mandatit të prokurorëve të prokurorisë speciale. Çka konkretisht do thotë kjo për drejtësinë? Mëshirni, dua ta nis, domethënë këtë debat me vetë faktin se vendimet cilat i ka marrë këshilli i prokurorëve që edhe këshilli gjykatës së nesër, edhe vendimet cilat i mori prokurori publik që të pranoj lëndët cilat tashme i kështë dorzuar ka të cajaneva, të gjitha këto veprime janë veprime të cilat nuk janë dërmarë drejt për drejt në ligjë caktuar, në me vetë faktin se më konkretisht me ligjin bi prokurorin speciale. Oshtë me rëndësi që të gjitha vendimet cilat të meren, të jenë të mbështetura në akte juridike pra në ligjë, në aqë më tepër kur këto veprime ndërmeren në momentin kur janë duke biseduar, do me thonë pozita, bashkë me pozitën për gjeqen e solucionit për arriqen, do me thonë, e ligjit për prokurorin speciale, se qka do të ndodhë me fatin e PSP-s të institucionit më te të punës e saj. Pra nda shifni, unë nuk e preferoj, nuk e vlerësoj sa duhet një vendim të ti, pra arsye se nuk është imbështetur me ligjë. Pra puna e prokurorisë së PSP-s dhe gjithçka që ka të bëjë rreth veprimit të PSP-s duhet të jetë mbështetur në ligj, më saktë me ligjin e prokurorisë speciale cilin e kishë. Nëse diçka nuk është e parapa me ligjin cilin tashmë i ka kaluar afati, ne duhet të presim zgjidhje të cilat patjetër duhet kemi presion për të arritur një kompromis në lidh të gjetë zgjidhje, domethënë në ligjin e ri mbi punën, fatin, se çka do të ndodhë më tej me prokurorin special. Këto vendime që po merrem tani, nëse nuk ka ndonjë mbështetje ligjore, a mund të ketë kjo ndonjë reflektim negativ në të ardhmen për punën e prokurorisë? Shifni, ne duhet të fillimisht duhet të tanisim me këtë konstatimin se pra edhe njëherë vlerësojmë me keqardhje se puna e prokurorisë speciale dështojmë për cilën ajo u themelua dhe
Kjo pa më dyshje se para qetë një dëmë për ne si shoqërim, për gjithësi, por dhe si shtetë, por aq më tepër kjo para qetë edhe dëmë të madhë për perspektivën euroatlantike të Maqedonisë dhe tashmë me që jemi edhe në fazën e hapjes e negociatave, pra vjen një goditje e radhës bashkë në një moment jo të dur për Maqedoninë e Veriut, dhe kjo është ajo ana e keqe, do më thonë, për momentin, por pse, do më thonë, duhet analizuar fillimisht të rrethanat, shkaqet, faktorët, pse e sollën, pse thonë, institucionin e saj deri në këtë gjendje. Dhe nëse, do më thonë, nëse vetë barcit e këti institucioni, pra në radhë par Katica Janeva, por dhe prokurorat që jetim i saj, bartin për gjëtësi, janë të involuar drejt për drejt, ne nuk mund të penalizojmë tërë institucionin e PSP-s, vetëm të lidhim me një individ, qofta edhe njëri i pari i PSP-s, për arsye se këtu nuk është çështja vetëm individuale, këtu është çështja goditet shoqëria, goditet demokracia në një vend, goditet drejtësia, dhe më e keqja se kjo ishte institucioni i fundit në cilin ne kthejmë besimin e qytetarëve në drejtësi dhe në funksionimin e ligjit dhe qytetit juridik. Nëse goditet edhe kjo institucion, atëherë çka na mbetet edhe qytet? Prandaj duhet nuk guxojmë ne ta lëmë ashtu situatën të qetë dhe për këtë un po e ngarkoj me përgjegjësi më shumë faktorë të cilat edhe lejuan si rezultate të tyre, domethënë, edhe lejuan që vetë PSP-ja të vinë këtë situatë, pra në radhë të parë gabimin e shoh të vetë barcit e institucionit prokurorisë, pra të vetë Katica, cili tashmë në përmjet reketit të jo që goditi vetë vetën, por i dha edhe një vetë vrasje bërë i vetë PSP-s, dhe më thonë, prokurorët nuk ishin azhur, vetë puna e tyre nuk ishte efikase, ato nuk zgjodhen asnjë vendim, asnjë lanë të tyre më serioze që bartë krim vërtet, serios të cilat janë të akuzuar barcit e lartë të pushtetit, shtetëror, tani për dështimin e PSP-s duhet të akuzuar edhe vetë politikën, edhe ato të opozitës, edhe të opozitës, me vetë faktin se ato nuk e dhanë mundin maksimal që të nxirin ligjin i cili do të rregulloj punën më tej të PSP-s, që nuk do të lejojmë, do më thonë të na ikin kryesit e vepra penale, pra njerëzit më të lartë të krimit, përfshirë këto dhe qeveritarët, që diskutohet për krim të lartë të korrupsionit në shoqërinë tonë, të na ikin të padëshkuar. Shihni kjo është domethënë do të shihet pse edhe opozita nuk bëri një presion të fuqishëm kur ne kemi pas situata e më të rënda, ndryshimet kushtetuese, por dhe ligje të tjera që kërkonin 2/3 pa 80% votave, opozita pra pushteti kur kishte vullnetin politik gjente fort, gjente mekanizma, gjente rrugë dhe arrinte ti votojt të gjitha ndryshimet e nevojshme. Në rastin konkret nuk edhe maksimumin për të arrit këtë. Por fajsohet pa mdyshe edhe opozita, sepse opozita, pra vëmërojë në rastin konkret, duke ruajtur figurat caktuara politike në radhët e saj, ajo i bënte obstruksion bisedimeve, nuk është mjaftë serioze në propozimet e saj, dhe me thonë, për ligjin e vazhdimit të prokurorisë speciale, shihet të thonë një sër faktorësh, dhe mbi gjithë këtë, dua të potencoj, se përgjegjësia pa mdyshe nuk mund të iki as pashësia ndërkombëtare. Shumë pashësia ndërkombëtare, ne tashmë dhe vetë institucioni PSP-s. Dështimi i ti, edhe njerë ne bindëm në opinionin publik, por shoqërinë e gjërë, por dhe mbarësinë ndërkombëtare, se ne nuk jemi të aftë të bëjmë reforma të thella në drejtësi. Ne nuk jemi të aftë të dalim nga krizat politike. Ne nuk jemi si shoqëri, si shtetë, si institucione, të aftë të vëmë sistemin e drejtësisë në dinaret e ti. Prandaj, pa ndihmën e faktorit ndërkombëtar, pa mbikëqyrjen, pa kontrollin, pa presionin e tyre, ne nuk mund do të ecim më tej. Prandaj, edhe në këtë drejtim, gjej dhe me thonë mjaftë breqet e faktorit ndërkombëtar, sepse edhe ai këtë radhë nuk e bëri presionin e duhur. Shihni, ne jemi në politikë, drejtësia ndikon, drejtësia është e lidhur me politikën, dhe faktori ndërkombëtar është politik, është interes. Pra, nëse faktori ndërkombëtar kishte interes madhor, primar, që të ndërsoj Maqedoninë në strukturat euroatlantike në NATO, që e bëri maksimumin dhe arriti këtë, sepse ishte interes primar i ti të bëj këtë, në rastin konkret, disi sikur presioni është zbehur. Pra, da e këndretim, besoj se presim më fuqishëm ka faktori ndërkombëtar, sepse ne jemi të pa aftë, do të them që ta bëjmë
reformat në vend. Se ka të dhe ju shpresa e qytetarëve të Maqedonisë, por edhe të faktorit ndërkombëtar, ishte drejtuar në punën dhe funksionimin e prokurorisë speciale publike. A ka ndodhur kjo ndonjëherë në histori, a mund të bëjmë ndonjë komparacion të përfundon puna e një institucioni të këtill me këtë fat të zymt si që ndodhi prokurorisë speciale në Maqedoninë? Po kjo dhe me thonë edhe njerë është një dëm i madhë, një zhgënjim për gjithë qytetarët, për gjithë ne, për që në ndodhi me PSP-n, dhe qështja të është qëstrohet që për herë të fundit dhe me thonë që mos të avrasin shpresën përfundimisht, qka do të duhet të bëjmë në Maqedoninë e Veriut, që ta rikthejmë pra gjonë më të shtrejnë shpresën e qytetarëve, se do një ditë do të vijë drejtësia në këtë vend, pra pa më dyshe duhet qasën me seriozitetin më të madh. Çka duhet bërë më të janë, si pas bindjes time, vlerësimit tim, gjithmonë të lirë, ne dëshim një, të më thonë, unë jam daj mendimi se prokuria speciale, si institucion nuk duhet zhdukur. Këto veprime, këto iniciativa që janë marë, nuk janë të mira. Kuptimi se ne do me thonë, vetë e varrosim e vetë vrasim një institucion cilin e krijuam për arsye se dështoj prokurit publike dhe gjykatat me herët. Shqipë një qëfar kontradikte dhe qëfar absurditeti para qëtë kjo. Dhe me thonë, qëka duhet bërë? Duhet që të ruem institucionin e PSP-s. Qoftë, tash, kjo dhe në baret nga bisedimet politike, dhe pse politika ti takon vetëm të api kahje politike, bisedimeve lidhur me ligjin konkretën të përgurisë publike, por zgjidhjet ligjore konkrete, organizative, strukturale të PSP-s, duhet të jenë nga ekspertë kysh, nga juristë të aluar, nga profesorë eminent, të cilat me propozimet e tyre profesionale do të gjenë zgjidhjet më të mira ligjore, përsa politikës i takon vetëm tapja të aspektin politik kahje cilat dëshirojmë të arrijen në përmjet institucionit të prokurorisë speciale. Pra, çka do të duhet të them? Duhet të them që ne duhet të ruajmë PSP-n si institucion, qoftë si të pavarur tërësisht si që kishin deri tash, kjo do të ishte zgjidhja më e mirë, pa ndeshje. Por edhe nëse tashmë është një proces i pakthyeshëm të shkrihet kjo brenda prokurorisë publike, po le të shkrihet brenda prokurorisë publike, por në një departament të veçantë specializuar brenda saj, përsëri të ketë një lloj mëvetësie, pra pronarësie brenda vetë prokurorisë publike. Tani, rëhapi tjetër, prokurorët cilët dhe ta përbëjnë këtë departament ose PSP-n, pra qarë dhe forme që të e nesër, duhet të përbëjnë nga prokuror eminent, nga prokuror të filtruar, nga prokuror cilët do t'i nështru një loj vetingu, jo si deri më tash, ja ne që në ndodhe me katicën. Të më thonë, të kemi njerës personalitetet të zjedhura, të filtruara, të cilat vërtet do të nabindin se ato do të mund të dalin dhe të vendosin drejtësin dhe rinë punë. Gjë që ne të shtuam edhe për shkak të kësaj aspekti. Tani do me thonë që të bëhet, duhet një vetim pa tjetër i prokurorve, një loj kontroli, do me thonë filtri të tyre, dhe pas prokurorisë speciale, cila do të themeloj, nëse pa tjetër, ne duhet shkum një reforma më të thela në kytësi. Ta shumë u tregua dherim tarë se kjo ishte një reforme e vogël, po vërtet që të ndryshon shëqërin të onë, vërtet që të vendosin drejtësin, vërtet që ne të filluem të funksionim si shtetë në këtë vend, pa tjetër duhet të kryojm edhe për momentin si nevojë gjithë dhe një gjykatë speciale, ose një departament specializuar vetëm për rastet e PSP-s, të cilat nuk do të lishohen rastet më serioze për krim të organizuar më të lartë që kanë të Maqedoni. Por edhe për vepra tjera, për të reformuar, do me thonë, drejtësin, për të vënë, për të këthy punën e PSP-s, imajin e saj, do me thonë, funksionalitetin e saj, do të ndërmarën disa mekanizmët cilë nuk i kemi marrë me herët, i kemi lëshuar, sepse ne tashme jemi pa një procesi të dështuar, ne e flasë jemi për para një gjendje ku institucionet tona japin shpirt, dhe pa më dyshje, qka do të them, pa më dyshje duhet këthet presioni faktorin ndërkombëtar. Jo vetëm faktori ndërkombëtar, do me thonë, të kontrolloj, të vërtoj fuqishëm reformën në drejtësi, por faktori ndërkombëtar, unë do të dëshiroj të formohet edhe një trup i përbërë nga njërës ndërkombëtar, nga propozime që prokurorit tjetë ndërkombëtar, por unë do të tesha nuk mjafton vetëm kjo, neve na duhet më shumë se kaqë, neve na duhet një vërtim, një
një survim i mëj rëpë në dërkomtar, ma dhe na duhet një trup e përbër nga dërkomtar të cilët drejt për drejt dhe të vajtojnë gjithë reforma në drejtësi, përfshirë edhe PSP-n, se jo vetëm PSP-n, neve na duhet edhe gjukata pavarura, sepse në fund të në landet përfundojnë të gjukata. Prandaj, PSP-n edhe një pa e reformuar, pa krijuar mekanizma edhe në gjukata pra një departament së paku të specializuar, përsëri po në të në riciklohet situata dhe përsëri njërësit situata dhe në përsëriten, sepse në të fundit, kemi të bojme një regjim që deri gje ishte në fuqi dhe ishte një regjim i fuqishëm, dhe me njërës fuqishëm, cilat ato akuzoheshen së paku se kanë vjedhur miliona, ma dhe miliarda euro, dhe tash të luftosh me njërës aparat të ti, por dhe njërës aktual qeveritarë cilat mund t'jenë t'involvuar përsëri në krim me miliona euro, dhe me thonë të luftosh të marrësh një betej për atyre, nuk është punë e letë. Pra ndaj pa mekanizmat fuqishëm të formimit, të kontrolit, hetimit tënë të rasteve të krimit të lartë, të krimit të ratë par qeveritarë, por dhe gjitha aspekteve qera, zorë është se ne dhe të arrejnë. Ta vendosim drejtësinë. Gjatë funksionimit 4 vjeçar, PSP-ja ngriti 20 lëndë prej të cilave vetëm 3 përfunduan. A ka mujt PSP-ja gjatë se periude të hape dhe më të e për lëndër të i përfundoj të njëta? Po, shimni, dhe më thonë, të gjitha kjo periuda 4 vjeçare, 5 vjeçare, se 5 vjetë kanë la fatin, dhe më thonë, po unë e prokurorisë speciale, gjithë kjo lidhet me këtë fenomenin e qeverisjes, do me thonë e drejtësisë dhe raportit saj me politikën, se sa ka qenë politika përsëri e involvuar në qytësi, në drejtësi, dhe për fatë keq po duket se qasja, influenca e politikës nuk është ndalur asnjë, vetëm ka ndryshuar formën, vetë faktit, do me thonë, se kjo prokurori nuk arriti të zgjidhë landet më të rënda, merre me sa, vetëm një gjykim ka marrë, rasti Gruevskit, datë kundër, në Mercedesit, dhe me thonë, që a i ka lënë përhori shumë atë rënda miliona tendera e cilët nuk kanë epilog kërkonë të përfundimit të tyre. Pra ndaj, nisër nga kjo aspekt, edhe njërë do të themë se nuk mjafton vetëm forma, aspekti formal, juridik, ne do të ngrisim institucion, ne do të nxjerrim ligj, por mbi këtë është, dhe me thonë, edhe përmbajtja esenca, sa kemi arritë një, në misionin, në rolin, qëllimin, cilin jemi nisur, jemi themeluar së institucion. Prandaj këtë aspekt dhe me thonë, pa tjetër, pa mungik, pa vullnet politik të fuqishëm për të quar këtë që është jetë dherin fund nuk arrijet do. Fund i fund kjo është e zorqme të arrijet, ne nuk më presim nga politika që të bëjë këtë, sepse pse nuk kemi dështuar ne, fundin kemi dështuar, për arsye se politika dhe krerët e politikës, figurat saktuara pra dhe njerë, të caj, të politikës, pra, janë vetë të involvuar në këtë razë, ato i druen përgjegjësisë dhe penalitetit të tyre. Fati i prokurorisë speciale tani më po dihet, ajo shkoi në histori, po cili do të jetë fati i bombave? Do të mund ato të përdoren në proceset e arsme gjyqësore? Unë për vetët do të dëshiroja se të gjitha bomba, do më thonë, jo vetëm ato cilat s'ka duen pasa fatit e që 30 korik shtator 2017, por të gjitha bombat e mas pasasa. Por dhe çdo bombë, çdo përgjim i ri, në cilën pra cenohet interesi qytetarëve, cenohet interesi publik, ku goditet xhepi qytetarëve. Shihni ne, PSP-ja nuk ka kthyer asnjë qindar të qytetarëve, miliona euro të akuzuara se janë vjedhur nga qytetarët. Asnjë pronë nuk ka konfiskuar të barcëve të pushtetit të politikanëve, si të atyre që shkuan për dhe nga këto aktorë, si mund kthehet besimi në qytetarët, në institucionet. Prandaj pa procesuar të gjitha landet më serioze, zorësh se mund ne të nisemi të drejtohemi si shtet. Profesor, si e vlerësoni kthimin e lëndëve të PSP-s në prokurorinë publike dhe çka kjo konkretisht do të thotë për drejtësinë? Tash edhe njërë unë po e përmes, dhe me thonë se nuk të parasho, pra, dhe thash pak më herë, nuk duhet të parasho që edhe njërë lëndët cilat që amorën për prokurorisë publike më herë, si rezultatit dështimit të sajt, të kapjes e sajt nga politika, të gjukatëve të korruptuar, prokurorve të korruptuar, përsëri të bjenë dërët e tyre, dhe me thonë kjo është një
një dështim i jonë si shoqëri, i partive politike, i gjithë pushtetit të ri janë politikë që kemi këtu, po në mënyrë edhe i vetë ndërkombëtarëve, sepse te dhe nuk ndryshoi situata, po gati ngelëm në aty ku ishim para një mandati qeverisës 4-5 vjeçar që jemi tash. Profesor, PSP-ja pati vështirësi për të luftuar korrupsionin e lartë në vend. Sa ligji i ri për prokurori publike do të mund ta lufton korrupsionin? Vazhdimi i punës së PS patjetër është që të bëhet me një ligj të ri, domethënë të precizohet saktë puna e saj dhe me qëllim që të mos ikin lëndët më serioze të PSP-s të binë në duart papërgjeshme të prokurorëve. Dhe ne nuk mund të ndëshkojmë edhe një prokurorin speciale. Ne, dhe me thonë, mund të zjedhim prokuror të ri, ose ata do të bëjmë një filtrim, një vetin këtyre që i kemi. Por dhe gjithësisë dhe prokurorisë në tërësi, pse pa qëtër duhet një vetin. Pra edhe njerë, ne duhet edhe njerë të rëshqirtuim edhe lëndët në serioze pa qëtër të kthehen, dhe me thonë, të precizohet me ligjë se cilat rastet, si nuk guxojnë vinë duart e prokurorëve të tjerë. Dhe të binë në duar, dhe me thonë, të institucionit të pavarur, autonom, fuqi plot me kompetencat, që do t'japi ligji i ri dhe që vërtet në mënyrë serioze, binë se të arrij, të zhvilloj, të procesoj, pra të zhvilloj procedura penale dhe të gjitha raste më të rënda, dhe se vetëm këtë nëjë mund të këthi besimin. Pozita dhe opozita vështirë po i harmonizojnë qëndrimet për propozim tekstin për prokurorin publike për ligjin në fjalë. Opozita Macedonase dje doli me një deklaratë se thotë nuk është për do një zgjidhje hibride të propozim ligjit për prokurorin publike, por mbështet një model standard. Ekziston frika tek vëmëro dhe pëmëreja nga ligji i ri për prokurori publike? Po pa më dyshje se gjithë brenga, dhe me thonë, është këtu, sepse ajo niset nga i qëtërua, janë njërës nga radhët e sa, dhe me thonë, kuadrat caktuara, bartës lartë funksionit publike që i kishin dhe rritje, kur ishte në pushtet, vëmëroja që ti mbroja të, dhe me thonë, nga dëshkimi eventual, dhe kjo është qëllimi për fat të keq, në cilën gjithkohon arrin të përpiqet të arrijë vëmëroja. Edhe vetë propozimi, do të thonë, që bëhet për prokurorin publik, që ai prokurori publik të vijë nga radhët e opozitës, edhe këtu nuk e shoh shumë të arsyeshme, për arsye se kush do të qoftë, do të thonë, prokuror, çfarë do të qoftë niveli, hallke, do të thonë që do të lidhet drejt për drejt me zhvillimin e proceseve penale të lëndëve, dhe me thonë të lëndëve gjyqësore që lidhen nga PSP-ja, nga bombat e dalore, dhe me thonë aj bartë, aj prokuror duhet i nështrojt një vetingu të caktuar. Dhe me thonë, pa bërë një veting, pa bërë një kontrol të tyre, ne tashme kemi unë vësimin, kretësish në të njërës. Kjo është gjëja e pare dhe me zdoshë. Pas aferës zhvatja dhe të gjitha ndodhive që ndodhen me prokurorin publike speciale, në opinion ka disa ide dhe mendime të cilat thonë se Macedonia ka nevoj ndoshta edhe për ndonjë prokuror ndërkombëtar. Profesor, cili është vlerësimi juaj? Macedonia ka kapacitet që ta ketë prokurorin vendas, apo do të ishte më mirë edhe ai të jetë nga jashtë? Unë nuk jam kundër idesë për një prokuror ndërkombëtar Macedonia, edhe fundit, kjo nuk është për të çuditë se çfarë propozimi ja. Por kjo është pak, kjo është e mjaftueshme. Më tepër se kaq, në fundit ti mund ta sillesh një prokuror ndërkombëtar, por nëse nuk ka vullnet politik brenda institucionit, brenda çfarë do të thosh në gjithë se ai do të ketë një obstruksione dhe përsëri do të dështojë. Nuk është puna e tij. Pra nuk është garanc i suksesit emrimi një prokurori publik nga jashtë. Garancë e suksesit është që faktori ndërkombëtar të kyçë drejt për drejt në vazhdimin e punës së PSP-s, por dhe të bërjes së reformës në gjithësi, ngritjen e institucioneve të drejtësisë në këtë vend, edhe në prokurori, edhe në gjykata, gjithatë. Pra faktori ndërkombëtar madje propozoi të formojnë ndonjë trup të veçantë, të lloj të kontrollit mbi qytetërinë apo të monitorimit me antar, do të thonë, një lloj ndërkombëtar, cilët drejt për drejt do të vrojtohen, do të survejohen gjithë reforma ndërtësi çka po ndodh me zhvillimin e PSP-s,
me emrimet e prokurorëve, me vettingun e tyre, me filtrimin e tyre, me hetimin. Organ tjetër kanë, jo vetëm një organ siç e kemi, por dhe organet të tjera, drejt për drejt, domethënë, edhe me anëtarë ndërkombëtarë, edhe me kontroll, me nëmbikëqyrjen e ndërkombëtarëve, që të survijojë, që të mbikëqyrit gjithë këtë proces, domethënë. Se vetëm kjo është garancia e vetme. Ne ndryshe, domethënë, edhe një herë përsëris, u dështuam si të paaftë, pa ndihmën e tyre ta bëjmë, ta çojmë këtë proces. Këshilli i prokurorëve konstatoi ndalimin e funksionit të mandateve të prokurorëve të PSP-s. Çka kjo konkretisht do thotë për drejtësinë, profesor? Tani mund të analizojmë veprimin në dy aspekte. Aspekti i parë ka të bëjë me çështjen reale të funksionalitetit e ligjit të prokurorëve speciale, dhe pjesa e dytë është ndërlidhja e politikës dhe krimit. Sepse në mësë jeni për i tash është dëshmuar se politika krimi dhe krimi dhe politika janë një njësi të që bashkëbërpojnë pozit të opozit për të rast të lësë dhe më të në mëra. Ne kemi thënë këta disa herë se që nga momenti që u bë ligji për themelësinë për prokurorisë speciale, një nga karakteristikat basë ishte përgjithësimuese, pra si se nuk u bë dhe gjykata speciale, cila në mënyrë kontinuale dhe të vinte në përfundim dhe zbardhjen e çështja rasteve të cilat janë të paraprakta mbas tyre. Tani e gjithë kjo, momente të bashkëpunimit të vëmëros dhe SDM-s, dhe arritin qëllimin që të ulin përgjithësinë e shtetit, po ashtu dhe pasojat që i krijoi vëmëro, dhe ato pasojat tani këtë rast si duket në SDM-a i jetësor. Kur filloi ky proces i së keqit dhe kur dështoi mësjenia? Fillimisht me vëmëro në shpuz greminës, nërsa me LSDM, a i sovi pajtimin e buz greminës, pra u pajtova që të futët në greminën e vëmërorës. Pse ishtë problemi? Ne përmendë në materinë, nësi u pitohet rasti i nacionit pajtim, që u rrallova edhe në mënyrë publike, që nacionit pajtim nuk njithet në aspektin juridik, kur bëtë fjallë për krimi, krimi do goditje, rrasi nuk e godet në gonë në momentin e tukur, atë e viktim. Të këtë rast, gjithë ne jemi vetim e kësaj procesit e themit e zrekonisht të dëmshëm si në aspektin politik, juridik dhe moral. Tani, veprimet e gjithësorit kanë qenë e zrekonisht të kopshme për armërin e të vene, për arsye se ligji për themelësinë e prokurorisë speciale nuk parashe shkrirjen e sa, as përfundimin e sa, dhe mënyrat e tjera, është bënë në mënyrë të paligjshme. Për arsye se nuk ka të intatonet që kemi lezuar dhe që parashohim, nuk parashet bashkëndyqje me institucionet e tjera. Por, vetëm afatezimet e caktuara në veprimin, parësisht nga lëndët që dhe mund të ketë sukses dhe të zbarnë. Por, ashtu në mënyrë e saj dhe të ishte që ti vazhdohet procesi i afatgjat të veprimin, por jo shkrimi dhe bashkëndyqje në institucionet tjetër, për arsye se ishte një dëshmi që humbi besimin prokurorie e përgjithshme shtetërore, që ishte edhe një nga faktorët pa. Tani, ona ligjore nuk mund. Këtu do me thonë është bërë një veprim si gjithmonë që është bërë që nuk kupton se politika gjithmonë ditë bëj dhe ligje, ditë bëj drejtësin, ditë bëj gjithësin, ditë bëj policin dhe gjithë shka. Dhe tani më në aspektin juridik, më të ndajmë dhe pjesë. Në rolin në qëtonës dhe në rolin shqipë. Po i njëta gjithësi, shqiptarët i angazhuar në proceset më mëntuar me dënime i gjoba të jazë akumisht larta, ne kemi të anë statistikore se si bëhen veprime, për të pasë qenë shumë i zjatë në kohë, palë në qëtë nëse për të dhe nërsa palë në shqiptare e godet. Dhe në basë të ditë alërëve që janë krytë, shqiptare duhet kërkojnë gjithësi të pavarë, po jo nga shteti Maqedonës. Kjo është pjesë e parë që partit politike shqiptare dhe rritash nuk bërë studim, në ne të kërkojmë gjithësi të pavarë, jo nërkomtare, për gjithësi të jeshtë një mos pesimi dhe kësa gjithësi. Pjese e dytë, përse përket e rolit të gjithësisë Maqedonasë, është të shtatu se gjithësia nuk ka gjiku, por ka gjiku politika. Dhe në një drejtësi ku gjikon politika, fundi është i këtë. Dhe kjo ka dalë në si përfaqë. Pra ne themi ne, nuk ka krim pa gjurë. Dhe të rast, gjurëmë të krimi dole nga vetë politika. E dytë, rrezikët që të zhbartja lëndë ose mënyra e çështjeve të provave, cimenteve, konfiskimi, pasuria, porosia, shpronësimi, krejt të drejtë është mbi 90% janë të humbura, vetvetim, se koha e lëndë
afate, ka që nda të lidhjet keqbërësit, a i nuk kupton që përsëri është rritë akoma më shumë dhe provat dhe mirët materialet që ndodhin për të gjykuar një nëmë fatikisht janë të mundur. Profesor, tani më dhe zyrtarisht Prokuroria Speciale Publike nuk funksionon. A kemi pritur një përfundim kaq të zymt të këtij institucioni, ku ishin pothuajse jo shpresa vetëm e qytetarëve të Maqedonisë, por të faktorit ndërkombëtar se do të lufton bindshëm korrupsionin e rënë? Opinioni me drejt ka besuar, edhe gjithë kush që beson në të vërtetën dhe të drejtën, që kemi paguar në shumë shtrenjt të drejtën dhe vërtetën që ndalë si përfaqje, zimi më i madh ishte i qytetarëve me të themi ikjen e refugjatit, apo cili a i ku por mori fatet të njerëzve duke i viktimizuar atë. Dhe pikërisht këtu bëhet fjalë për një moment me të cilën në aspektin juridik, çdo institucion që bëhet është një zinxhir që nuk kupton polici, prokurori, gjithësi. Dhe kjo kur themelohet me gjysmin e të themi të intereseve të ndryshme. Por unë personalisht ndihem i zemëruar për arsye se mendova këtë pjesën e ditë të gjithësisë në një prokurori të fuqishme do të mund më lehtë të kryejë gjykatë. Në këtë rast pata shpresë se dihet faktori ndërkombëtar ai i cili do të dirigjohet pas prokurorit special. Mirëpo si duket këto jo ne si gjyqtarë, por edhe si punonjës së kësaj në mirë, është edhe heshtje e faktorit ndërkombëtar. Dhe në basë kësa, faktorit ndërkombëtar sigur jep sinjale që Maqedonia tani më në aspektin politik kriminal, për arsye se asnjëherë sistemi i drejtësisë në Maqedoni nuk është ndërtuar mbas gjitha rasteve që kemi, në që në mishë e njëzit burgosë kemi të pafajshëm ose në njërat ndryshme, që ne kemi me dëndë statistikore të dyshuar, asë të në botë nuk është me rinqme se autori krimi të jetë në publik dhe viktima të jetë në barë. Kjo vetëm rasti i Maqedonisë. Në në aspektin juridik, në aspektin e drejtësisë, Maqedonia është e tepër. Kështu thonë shumë një qëta, të cilët e kuptojnë dhe që kanë investuar në drejtësi. Dhe pjesa tjetër që ka bëje me besueshmërinë e kësaj prokurorisë si do të funksiononte, është fatkeqësia se pikërisht ata njerëz fatkeqësisht kanë ardhur dhe të dirigjuar pikërisht nga në tokë. Dhe kjo është bardhja e një vërtetë të hidhur, me të cilën tani më edhe bashkëpunimi doli në sipërfaqe mes vendorës dhe LSDM-s, që nga themelësia e saj deri në të themi lëndët tek çift se një ditë kështu në bas për zgjedhjes lëndëve, në bas fuqis politike, është bo 5 di falin, 5 dhe të hapin procedur, 3 dhe të i përmbillin, 3 dhe lëmë në fazat paralitimale. Kjo ka qenë një qarë shumë edhe në shumë në aspekti në një. Profesor, përfundimi i fatit të këtil të punës PSP-s, a do të këtë ndikim edhe në reformat e drejtësis të cilat gjithë një po paralemrohen? Po tani kjo është një sinjal shumë i demoralizueshëm në aspektin të themi moral, besueshmëria dhe institucionit. Po ashtu dhe aspektin ndërkombëtar, për arsye se nëse marrim gjithë institucionet, po të ndërkombëtarë afër 1/3 e saj ka investuar në gjykatë. Dhe tash nuk di si do të bëhen këto reforma, për arsye se nuk bëhen reforma në kemi thënë, ne kemi pas kontakte bashkërisht për debatet, sepse reformat në drejtësi bëhen bazë dhënave statistikore, çdo gjyqtar sa lëndë ka zgjedhur, sa lëndë ka keshpërdorur. Vetëm ai do të ishte forma e deontologjisë së veprimit, me të cilët do të mbahte pastërtia e çdo gjyqtari të suksesshëm apo jo. Dhe ndërhyrja politike në sistemin e drejtësisë do të thotë vdekje për drejtësi. Për arsye se ligjet e sistemeve, sepse në çdo shtet funksionon sistemi politik dhe sistemi juridik, por janë dy pushtete apo sistemi gjyqësor, mund të themi, janë dy pushtete të pambarë, me që asnjëra nuk duhet të komunikojnë me njëra tjetrën, çdo komunikim i tyre mes vetë nuk kupton humbje shtetit të së drejtës. Gjatë funksionimit 4 vjeçar, Prokuroria Speciale Publike ngriti 20 lënë, prej të cilave vetëm 3 u mbyllën. A ka mund PSP-ja të jetë më e suksesshme gjatë kësaj periudhe? Nuk diskutohet për efikasitetin, për arsye se ne i themi provat bëhen publike në aspektin publik, atëherë shumë më lehtë është procesi gjyqësor për të zhvilluar. Por tendenca e marrëveshjes mes vëmërës dhe LSDM-s dhe përzgjedhja
e lande, jo vetëm që e humbi veprimin e saj, përse përket lande, për arsye se fillimisht i diskutuam bindjen e 600 lande, pasan dhe çdo lande kishte një lande të tjera të krimit të organizuar, kjo që nuk kuptonte brenda 6 ditë dhe 90 ditëve të gjitha landet që janë prova materiale, duhet të veprohet në fazën paraetimore, pasan dhe gjitha momente tjera që kanë bërë me pasurin publike, a i duhet të konfiskohet. Në nuk patëm asë një konfiskim, asë një gërinjë të veprimin, por për kumë razi të njëjtët njërës u lanë ose me bukë shtëpia, ose pa hapur dirigjimit e tjera, pra nuk ka të bëje me sistemet e tjela. Por këtë thjesht, tani më besoj që para se të mbillet në ligjë për përbërën speciale përse është i vdekur dhe një, do të hapë një jetësi e radhës, me thënë të jetonë gjitha procesit, ato lanë të cilat kanë qenë të hapëra me afatet e saktora dushë të bëhet në kombë në momentin e dronë, dhe pikërisht tani më gjithë e gjithë vërësi e rritë e ngërën dhe i PSK-s. Profesor, fati i PSK-s tani më po dhjetë, qëli do tjetë fati i bombave, do të mund të dhënat nga përgjime të përdore në proceset të arshme gjyqësore? Tani në aspektin juridit të ndarët nga disponimi i prokurorisë, përësia se tu ka kundërthanje, përësia se dalja e provave, që është në të materiale, për vetë e të cilët të janë të njohura për publikën, detyrimisht duhet të kenë një epilog për mbyllës. Por edhe këtu do të jetë ana morale, me të cilën në përsëri duke ditur për rolin e drejtë tashmë se si funksionon gjithësori në misionin e veri, që nuk kupton përsëri do kemi përzgjedhje atyre të ndryshme dhe si duket tani më edhe kjo prokuroria aktuale është rënë në test. Ju e patë dhe rastin e armik, të shumë rastet të tjera, që kjo prokurori dhe të bëjë përzgjedhjen e fajtorëve dhe e njëta që barë, po se kryon fajtorët, apo nuk e shef fajtorët, nuk reagon kohë në momentin e dorë, njëtën veprim bënë edhe gjikatë. Dhe tu është kërën shumë esencial, se në njëtën veprim dhe pronë policia, prokuroria dhe gjikatë. Dhe ne kemi të drejtë, pra, të rrasë që përmene dhe në fillim të virjes, i shtarët do të mendoj të thea, sepse aspektin material është kumë besimin dhe i kësa gjithësi, dhe do të kryon një gjithësi me të cilën do të gjenë forma dhe metoda që janë shumë të mëdha, që ne realisht do të bekëton gjithësi në Republikën e Nacionës së Re. Profesor, lëndët nga PSP-ja u bankën të prokuroria publike, qka kjo konkretisht do të thotë për drejtësin dhe mund të në thoni metodologjin se si do të bëqë për ndarje a këtyre vëllëndë dhe kush prokuror dhe të caktuar për ato vëllëndë? Të mi përse përket legjit të prokurorisë së përgjithshme, parashifën ato, që nga themelësia e lëndës, bakje e lëndë, ndarje e lëndë, cilë prokuror, kjo nuk është një problem dramatik të i themi në aspektin administrativ të cikërar gjithësar. Mi po është problemi tjetër, sa tani këto materiale do të mund të kapin? Sa këto materiale dhe të jenë të siguruar? Sa këto materiale, se prova materiale dhe të bëjnë që të bartën në prokurorinë përgjithshme dhe kush dhe t'jenë këta person? Dhe si dhe të bëhet përgjithje, për asje se ka një protokoll në partjën e lande që në shumicën e rasteve duke ndruar vendin e ngjarjes të themi nga një pozit në pozit tjetër, bartja lëndëve, është proces më i dipshëm në gjithësi. Kjo është një nga problemet bazë që rallë ka raste të tila në shtet që të bëhen të primit të kësaj natyre. U besoj që nuk duhet të bëhet bartja lëndëve, por njëtët prokuror nga prokuroria përgjithshme duhet të shkojnë në prokurorit speciale dhe të jetë një institucion më e. Kaj? Jo si shtohet në aspektin politik, sepse politika si që është interesuar të bahtish lëndë nga një vend, në vend tjetër dhe të që e humbësh rrugën e së vërtetës dhe së drejtës. Por thjesht, nuk ka nevojë që të bartën lëndët, por prokurorët duhet të bartën në prokurorit, realisht ai duhet të jetë institucion prokurorit përgjithshëm. Këtë të ishtë, nuk ka nevojë bartën lëndët. Profesor, grupet punuese të partive në pushtet dhe opozit vështir po i harmonizojnë qëndrimet rreth propozim tekstit të ligjit të ri për prokurori publike.
Pse që mëron kjo diskrepancë mes partive politike? Është diskrepanca se përësirë se balafacimi i së vërtetës dhe së drejtës është në këtë rrë, mes të jetë dipartë. Dhe të është këto komisione nuk kanë dhëna për marveshje të interne në zë nëmërës të Venezuelanës. Nëse shkohë në kontinuitet nga përvërsi e nacionalisë drejtë të desotme, dëshirëmi që me dinakëri për të politike nacionalisë, kam bashkëvepruar që se rade u dorin në superfaqe për shveprimi dina dhe kam rrëthuar edhe proceset ndërkomtare dhe vetë ndërkomtare që nuk është e besushme kjo të ndodhe ki bashkëpunim sekret dhe tani më dorin në superfaqe. Dhe dalje superfaqe për shveprimi politik në kupton dhe dhekje për drejtësi. Dhe këto grupe punuese, në qime që ati nuk ka edhe elementi shqiptarë është jashtëzakonisht i pa përfilë, edhe këtu unë kam menduar që partitë politike shqiptare do të reagojnë në mënyrë energjike, sepse nuk mund bëhet marrëveshje politike pa premtimin shqiptar. Sikur që merren taksa barabarta, ashtu do të bëhet edhe barabarta. Dhe çdo dëshim të ndaj këtyre marrëveshjeve interne në partitë politike nacionale, çon buzë drejtimin shqiptar. Dhe prandaj shqiptarët me të drejtë duhet të kërkojnë zgjidhje tjetër dhe këtyre institucioneve nuk duhet të besojnë. Pse? Sepse në Maqedoninë e Veriut nuk ka funksionuar asnjëherë institucioni, por ka funksionuar politika dhe politikan të cilët shtetin e ka vdekur. Kur vjen vdekja e shtetit? Vdekja e shtetit vjen atëherë kur shpirtat e qytetarëve ikën nga shtet. Dhe prandaj them këtë. Kështu është pas aferave të një pasnjëshme që goditën në drejtësinë, goditën gjyqësorin në vend, në opinion shumë është folur edhe për mundësinë e emërimit të një prokurori ndërkombëtar. Cili është vlerësimi juaj? Ka Maqedonia kapacitet intelektual për të pasur prokuror vendas, apo ndoshta puna do të ishte kryer edhe në mënyrë më të suksesshme me një prokuror të jashtëm? Kërkesa ndër një prokurori apo figure tjetër ndërkombëtare në aspektin politik mund të mbajë. Por në aspektin juridik nuk marë për asje se legislacioni nacionalisht nuk lejon të tillë. Prandaj, politika po qoftë pozita opozita shqiptare duhet të kërkojnë mosbesueshmërinë e gjithësave. Bashkë të argumenteve dhe provave materiale që legjislacioni nacionalisht dhe shqiptare funksionon në mënyrë të papërgjeshme. Dhe pjesa tjetër, tani do të ishte e shumë e arsyeshme që komplet institucioni gjithësor, të shpallet i pavleshën dhe të krijohet një institucion i ri gjithësor në aspektin juridik. Në rrëtëm atërës, udhëzimit do të vinë që të funksionohet në bastë të konventave ndërkombëtare, që këtë rast të shumë të emocionis i kam bi një tretet e këtire proceseve përse këtë këtë dreteve të mëllore të njëri. Mirë po, duhet të ketë ndikimet, jo vetëm nga branda shtetësisë të arjeta jo, përësia se një shtetë që ka pavarësi dhe autonomin e veprimit sa në gjithësi mund të nukoj në ndim. Dhe më qenë e në këtë rast, mëse që faktori shqiptar duhet të bëjë këtë proces, por që nga momenti të shpallë pa besushmërim në aspektin e gjithësis. Por, ne themi, kër ka vullnet ligjë përësi, atër mu ndonë rastet të këtila. Mirë po këtu nuk është problemi i resurseve njërëzën. Nuk është problemi i profesionalizmit, nuk është problemi i funksionimit të shtetit dhe së drejtës në aspektin e resurseve, kapaciteteve dhe proceseve tjera. Por këtu është problemi që politika nuk e lërë të funksionë. Unë edhe në shumë në kontratë të në këtu, në këtë dinakri në stilët i partive politike, edhe ato dhe dështë, nuk rëndë që. Nga vlerësimet e profesorëve universitar dhe të ekspertit juridik, është mëse e domosdoshme që qeveria aktuale prioritet të jep reformave në gjyqësor, me që nga reformat në gjyqësor mvaret shumë edhe haprimi i sigurt i vendit drejt aspiratave euroatlantike. Ndoqët debatin argument, miru pashim diri tek emisionet e radhës.